natyrisht që është dhënë kontribut për të drejta, për liri dhe për barazit njerëzve në botë dhe ndër kontribut dhënësit janë edhe njerëzit e vendit tonë, të cilët janë munduar kështu për vendin, por çështja të drejtave është çështje globale, kështu që lirisht mund të thuhet kanë kontribuar në përgjithësi në planetin tokë. Një nga këto zonja kontribut dhënëse të mëdha që u vlerësua edhe sot në një ngjarje të veçantë është aktivistja Najie Buçinca. Ajo në një ngjarje sot tha: "E drejta gruas nuk ka kufi dhe nuk i takon vetëm Kosovës, por të gjitha grave të botës." Zonja Najie Buçinca sot pranoi çmimin Sevdije Ahmeti, që është çmimi i parë i këtij lloji që jepet në Kosovë nga rrjeti i grupit të grave të Kosovës. Ky rrjet, pra, sot ka mbajtur kuvendin e vet zgjedhor të 16-tin me radhë. Për herë të parë, rrjeti i grupit të grave të Kosovës dha çmimin vjetor Sevdije Ahmeti, i themeluar për nder dhe në kujtim të aktivistës feministe dhe humaniste Sevdije Ahmeti. Me këtë çmim u nderua ikona e luftës për arsimimin dhe emancipimin e femrës shqiptare në Kosovë dhe Malë të Zi dhe aktivistës për të drejtat e grave Najie Buçinca, për të cilën u tha se në vitet e 90-ta ishte shtylle shkollimit për vajza dhe gra. Ky çmim i takon një gruaje që ka qenë lindur në Ulqin, një gruaje që u arsimu në atë vend, por e tërhoqi Kosova, sepse takon një burrë të mrekullueshëm nga vështria. Këta së bashku kanë bërë një aktivitet shumë të madh në 90-tave. Duke fillu nga puna që bëri kjo gru në forumin e gruas fillimisht, pastaj e krijoi një organizatë që quhej Grupi i Krijuesve të Reja dhe Veteranëve të Arsimit. Sa vajza janë arsimu falë punës së saj zonje bashkë me bashkëshortin e saj, edhe së fundi krijuan edhe fondin Buçinca. Pas marjes së çmimit Sevdije Ahmeti, veprimtarja Najie Buçinca tha se drejta e gruas nuk ka kufi dhe nuk i takon vetëm Kosovës, por të gjitha grave të botës. Tha shumë për mu, mirë po më duket si kur kam ba pak në krasim atë që ka bani Sevdije Ahmeti. Ajo luftoj si aty ku kalin, po luftoj për drejta të gjitha grave në botë. Ajo i hapi rrugët që edhe na të ndjekim rrugën e saj. Kjo ishte ajo Jeanne d'Arc që unë sot e krizova Sevdijen. Dhe nëse më keni nda çmimin, më keni nëru shumë, po ajë çmim, ju them, ishë një porosi dhe obligim për të gjitha gratë si që jemi ne, atë rrugë që trasoj me kohë, ne të vazhdojmë. Ne atëherë do të e kryjmë obligimin e saj para figurës saj të madhe të Sevdije Ahmetit. Dhe unë tam për vetin kur kaloj, edhe unë e bashkëshorti jem gjallë do të njihemi gjithmonë, kur do të kontribojmë çështjes, jo vetëm femrës, por çështjes për avancimin e pozitës së saj, që këte e baj me bashkëshortin, faleminderit Igor që e theksove, atëherë vërtet, ala unë jetoj. Dhënia e çmimit Sevdije Ahmeti u bë me rastin e mbajtjes së kuvendit të 16 të rrjetit të grupit të grave të Kosovës, që mbahet për çdo vit për të reflektuar për angazhimin dhe kontributin drejt avancimit të drejtave të grave dhe barazisë gjinore në Kosovë. Ishte, do të thotë, një vit i vështirë dhe emocionues, është karakterizuar edhe me vazhdimin e papunësisë së lartë grave dhe vajzave ende në Kosovë, që besoj që kemi një sfidë ende të madhe para vetes. Rritjen e rasteve të raportimit thunës ndaj grave dhe vajzave, por edhe rasteve që kishin pasoja tragjike, e dini që vetëm gjatë këtij viti 8 viktima shkuan si pasoj e dhunës në familje, prej tyre 2 fëmijë, që thot që tregon që është ka qenë një mundësi e humbur për të ndihmuar këto viktima edhe për të qenë pranë tyre nga aspekti edhe institucioneve, po edhe i jonit.
Këshilltarja kryesore politike në zyrën e përfaqësuese së posaçme të BE-s në Kosovë, Anet Feth Lehiq, u shpreh se barazia gjinore është dhe do të vazhdojë të mbetet prioriteti i Bashkimit Evropian. Barazia gjinore është vlerë fundamentale në politikat e brendshme dhe të jashtme. Dëshmit na tregojnë se vendet ku burrat dhe gratë janë të barabart, janë shtetet më të zhvilluara dhe më stabile. Në vitin 2019 do të punojmë për dialogjet e ndryshme politike që mund t'i trajtojmë ne si Bashkimi Evropian. Rrjeti i grupit të grave të Kosovës është partner në këto përpjekje dhe ende ka gjëra për t'u bërë. Ndërsa drejtuesi i zyrës së Agjencisë Austriake për Zhvillim, Gunther Zimmer, tha se të gjithë përfitojnë në luftën kundër dhunës dhe pabarazisë ndaj grave. Ne kemi parë rolin e rëndësishëm që të drejtat e grave janë duke sjellë ndryshime sociale në Kosovë. Barazia duhet të jetë prezente në çdo vend. Lufta kundër barazisë gjinore nuk është vetëm çështje e Kosovës, dhe ne kemi pasur situata të tilla edhe në Austri. Kuvendi i rrjetit të grupit të grave të Kosovës përbëhet nga 141 organizata të shoqërisë civile të udhëhequra nga gratë që kanë për qëllim arritjen e barazisë gjinore në Kosovë.